Destinacioni i radhës ishte Laknasi. Dhe ne sot ndodhemi në Laknas. Kemi ardhur në një fermer, një djalosh që kultivon fidanët e ullirit dhe agrumet. Për të na folur më shumë për fidanët e ullinjve dhe agrumeve, unë kontaktova sot me zotin Sokol Prenci, me fermerin e zonës. Pikë së pari, dua t'ju pyes, kur i kanë ndezur motorat këtë biznes jotë, këto pserat e tua? Ne në vitin 2011 e kemi hapë si fillim këte fidanishtën tonë këtu. Edhe pastaj gradualisht çdo vit kemi ardhë në rritje të sasisë. Në vitin 2011. Po si të lindi ideja që unë po more me fidan? Po unë në vitin 2000 emigrova në Greqi. Atje punova rreth 10 vjet. Po me të njëjtën punë u mora edhe atje dhe mësova këtë zanat. Pra more goxha experience. Po, edhe duke menduar pastaj pse mos të kthehemi në Shqipëri, ta hapim po të njëjtën punë këtu, të jemi në vendin tonë. Edhe kështu lind ideja që të punojmë këtu. Ju i keni tokat e tuaja këto? Ne disa i kemi tonat, disa i kemi me qira. Përderi sa keni marrë dhe toka me qira, unë mendoj se duhet keni kërkuar ose duhet keni aplikuar edhe në AZBR për në ndimë. Ne kemi aplikuar në fakt të AZBR-ja dy herë, por nuk kemi dalë fituas. Po gjithsesi, edhe pandimën e AZBR-s, unë shikoj që ti ke ja ke dalë në banë. Ne në fakt me shumë vështërsi, dhe me thanë kemi ardhë, se bujqësia shumë, shumë e vështirë. Qoftë nga të ftohti, klima këtu ka njerë shumë e vështirë. Edhe kemi ardhë dhe i këtu mje kemi ardhë. Kur thua klima këtu është e vështirë, ne nuk kemi largë Tiranës këtu. Pse është ka që vështirë klima? Klima këtu në Tiranë është shumë e ashpër. Me ngjezi dhe darka, apo gjatë ditës? Gjatë dimrit është shumë e vështirë. Që të prodhosh një fidan agrumi cilësore, do të thonë të dalësh në treg, të konkurosh me cilësi shumë e vështirë. Sepse këto janë sera pa ngrohtje. Sa lloj varietetesh keni në serat tuaja? Tani un mund të kem mbi 15 varietete të ndryshme. Kur thua mbi 15, un nuk e di a kultivohet kultivari autokton apo i keni të rinj. Shumica e kultivarve janë të ardhur nga jashtë. Varietetet e reja, sepse këto po futen në prodhim më shpejt se sa ullin të autokton. Si për shembull, më shumë po preferohet Koroneiku. Është një varietet i ardhur nga Greqia. E ka përqindjen e vajt shumë të lartë. I reziston qoftë lagështirës, qoftë thatësirës, është më rezistues. Edhe prandaj po mbjellim më shumë këtë. Në klientët e tu ku ti jep fidanët e tu, a ke kusht, i ke vën kusht atyre për analizën e tokës, që në fundit, unë them për analizën e tokës, që në fundit ti jeshti i par, i larë, ta ke shpirtin e pastër me ata, nëse ata do të shtojnë nesër? Jo, unë kusht me që të kenë bërë analizën e tokës nuk a kam vendosë kusht, sepse nuk funksionon shumë tu. Ama unë me provojnë time që kam, me eksperiencën time, ose mund shkoj të shikoj tokën ku do i mbjellin. A ta ndjekësh vetë atyre, atje vet, ku do udhtoj ulliri. Ose do t'i pyes çfarë tokë keni, çfarë dheut është, janë tokat leta. Gati, e njëta gjë është me pyetjen që unë ju bëra. Por gjithsesi nuk mete vetëm për të analizuar tokën. Unë mendoj që duhet të analizuar dhe uji që e potis. Shumica e ullishteve që janë mbjellë nuk kanë ujë. Po? Që t'i vadisi. Po si ke zgjidhur ujitjen këtu? Unë këtu? Po. Unë kam ujë këtu. Kam pus. A, ke pus? Po. Edhe këtu i vadis të në gjdo 3-4 ditë. E kanë impjantin me pika. Pusi besoj është i kontroluar, po, i filtruar. Po. E ka pH-in e rregullt. Pikërisht për pH-in të pyeta. Është shumë rregull. Përveç pusit, po? Ne kemi ndërtuar dhe një rezervuar që hedhim ujt në rezervuar dhe tresim dhe mikroelementet që i ka të nevojshme dhe bima. A, dhe në momentin kur potisen ullind, ato uj e ka mikroelementin po, e merë po gjdo bim të njëjtën sasi, edhe rritet dhe bima më shëndechme me cilësore. Si kooperon ti, i bie fidan të vegjil apo fara? Jo, ne i prodhem vetë, që të nën shartesa eger,
dhe tek bishartesa. Bishartesën e kemi tonën sepse kemi një pemtore më. Po. Kemi ndërtuar edhe një pemtore më që marrin bishartesat. Kur thuaj në shartesën e ke fjalën për ullastrën. Për ullastrën e egër. Ullastrën e egër. E egër, po. Po. Ti me atë si funksionon puna me ullastrën e egër? Me ullastrën e egër. Si fillim merret fara e egër nga një ullastër. Po. Do mbjellet fara. Do zgjasë një vit prodhojmë fidanin e egër. Pastaj do mbjellet nga ullastra e egër do kalohet në vazo. Edhe don edhe një vit e gjysmë që të bëhet fidani për treg. Mua më bëre shumë kurios kur po vinim këtu më thaje që un nuk trajtoj vetëm fidanat e ullirit. Ju trajtoni edhe fidanat e agrumes. Po, ne kemi edhe agrume. Po. Bashkë me ullit. Po un nuk po e shoh këtu. Jo, ne kemi një serë tjetër pak më tutje, shumë afër nga këtu, që kemi serën e agrumeve. I kemi dadë, këtu kemi mbajt ullirin. Tek sera tjetër kemi agrumet. Agrumet. Shkojmë te agrumet? Pa tjetër, shkojmë. Shkojmë. Fakt u bërë ti shkak që ngure këm thedh të shkojmë të shofim dhe ullastrën. Unë nuk e di ku ti thonë ullastrë, por kjo duhet jetë nën shartesa, apo jo? Atëre, Koli, më thuaj që shkjo nën shartesë, pse në sotë të thu? Tani, këtu është nisma, baza e fidanit ullirit, nga këtu nisë. Kjo është farishtja e egrë, si që i themi ne ullastrë. Po. Nga këtu nisë e egra, dhe pastaj kalon në fazën tjetër e shartimit, që do shartojmë në mbi shartesa, çfarë duam t'i shartojmë. Këtu ishte baza e farishtes të egër, nga këtu do vazhdoj trajtimi, pastaj do dalin në përqeska, atje do vazhdoj shartimi, edhe do në rreth 2 vite që të bëhet gati fidani për mbjellje. Kuptohet që këta lloj fidanësh kërkojnë edhe potisjen e tyre. Patjetër. Po më pëlqen sistemin që ti ke impianti vaditjes. Impianti e vaditjes. Këtë e bëjmë edhe për lehtësi. Për lehtësi punë, domethënë. Vaditet e tër farishtja këtu për 10 minuta. Me nejimin kam punë tash, sepse më tha pak më parë nuk e para akoma serën e agrumeve. Më ço te sera e agrumeve. Vemi. Më intrigon shumë kjo që më the pak më parë, tri foliata dhe në ranza. Kush është, më shpjegon dot, tri foliata dhe në ranza? Tri foliata është kjo. Kush? Ta ndryshojnë nga trupi, kjo është me barë, kjo është me zi. Të e në shartuara, nga sipër. Pra... Të e shartimi, pika shartimi. Ja. Ashtu, ha? Po. Dhe këto janë gati për prodhim, po, të shumë? Po, për ti pa më mirë, të shi, këto janë përshitje, direkt. Janë përshitje. Do të shkojmë ke farishtja. E tri foliata dhe në ranza. A, keni dhe farishtje në këtyre? Po, të dy. Shkojmë të shojmë? Po. Erdhëm tek farishtja. Unë jam shumë kurios sepse pak më parë zotrinë thanë tri foliata dhe në ranza. Ne erdhëm të tri foliata dhe në ranza, po unë nuk jam në gjendje të dalloj kush është tri foliata dhe në ranza. A, i kemë dorë. Tani kjo është tri foliata me tre gjethe. Po? Kjo është në ranza me tek gjethe. Po. Çfarë bëhet me këto? Këto është. Prodhohen fidanët. Procesi tash, mbasi... Shkullen nga farishtja dhe mbilen. Po? Mbasi mbilen, rritën edhe bëhet qartimi me kalimet butë. Ashtu, e? Me limonë, mandarinë, portokallë. Me çdo gjë? Me çdo gjë. Më thuaj, në këtë stadë që është kjo pemishte, kërkojnë spërkatje? Të konë, më t'i bitë e minuse,
Edhe bëjnë, duhet majtë në kontrol gjithmonë, duhet spërkat. Duhet spërkat. Plus edhe me ushqim gjithasore dhe me mikroelementet që kjo bimë atjet sa me fuqishme që të bëhet shërtimi bimës për vitin tjetër. Mikroelementin e edhi të ujë? Ke ujë, po, me vaditin e pikë. Po, e vaditin? Me vaditin. Keni marë masat më sakë për të ruajtur fidanë nga insektet? Vetë Sokoli është shumë i rregullt me spërkatjen e këtyre gjithë farishteve dhe pjesës të shartuar. Gjithmonë çdo 10-15 ditë ai kryet rrëtimi i kimik. Mësolle këtu në mes të reshtit të trifoliatës edhe të shartimi tjetër që edhe ky është... Po trifoliat, por... Thjesht ajo është shërtuar me syth të fjetur në vjesht dhe ky është shartuar tani. Ai shartuat në vjesht po? Dhe qelë në pranverë. Kurse ky është shërtuat tani dhe qelë po tani për dy javë. Asistoni ju me inputet tuaja të koli? Po, me gjitha llojet e inputeve që ka nevojë koli ne ndihmojmë. Qoftë nga ana teknike, qoftë edhe nga këshillimi në fund fundit. Përveç agrumeve, i jepni asistencë edhe për ullinjt? Patjetër. Të gjitha kulturat që ka koli, me ne bashkëpunojmë në shumë drejtime. Ka raste që takojmë edhe çdo ditë. Ashtu, ha? Po, jakën dimi një tjetë. Si të duket kjo prodhim, a është premtus? Ky është shumë premtus dhe ky po karaj qik si vjet nivelli i blereve, se me thonë drejten, shkaku ishte luftën e Ukrajinë dhe njerëzit fillon të blerë ushqime. Kur ju bëni një vrejtje tek fermeri, qofte edhe tek koli, për një loj trajtimi ndryshe të fidanve, a keni hasur në kokë forcinë e tyre apo ju kanë dëgjuar përmirësisht? Jo, nuk kemi pas shumë probleme, po problemi kryesor është te fermeri zgjedhja e tokës. Ulliri për shembull nuk do toka që mbajn ujë. Se po të mbajë ujë toka, ajo ulliri asfiksohet. Duhen toka gjysë kodrinore ose kodrinore. Juve i jepni këshilla në drejtim në lidhje me kapricot e motit fermerëve? Po japim se ne kohë atë që është e parashikume, kur do bishi. Kur do bishi, i thonë, mos bëhë trajtim, se trajtimi do shkoj kotë. Sepse ai është plan. Është plan. Do të dojtë pak 24 orë nuk duhet bishi. Por ashtë i, ai trajtim të përsëritet. Do të fillosh nga e para. Edhe për ti kursy leget e ti, edhe punën, po edhe të bëj punën të amonë.